Sigur, kjo kënga është zhiruar në Durrës, se vetëm aty mund ta gjesh një ceksi të tillë me kilometra të tërë, derisa të vi bregu parë, bregu dytë, bregu tretë. Kështu që gjithsesi ishte Capital T, i cili ka bashkëpunuar me Ajola Xoxo në fakt dhe me kompaninë e saj për ta sjellë si një klip muzikor. Për të na rikthyer ne në program edhe për të na rikthyer në vëmendje dhe në fokus të personazheve publik të showbizit shqiptar. Për këtë jemi me Anxhelën në transmetim. Anxhela, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Ariola, mirëmëngjesi shikues. U ritakuam përsëri ditën e sotme me lajme shumë bomb të showbizit Ariola. Shumë e vërtet. Domethënë shumë e vërtet. Nuk e di se çfarë ka ndodhur, po jam vitu kështu jo, që lajmet. Ke shumë të drejtë, është shumë e vërtet. Sepse në lajmin e parë do të kemi dasmën që u zhvillua mbrëmjen e djeshme në shtëpinë Big Brother, Kiara dhe Luiz. Në fakt, unë Ariola i ndoqa me vëmendje dhe nuk e prisja që të ndodhte puthja e shumë pritur dhe kësaj radhe erdhi nga Kiara, sepse Kiara u afrua drejt Luizit. Si thua ti, kam bërë me fjalë? Unë mendoj që jo, sepse nuk e bizetuan këtë pjesën e puthjes, sepse Luizi her pasheri tha që do të puth në ballë. Kurse Kiara, siç mund ta shikoni, ju afrua dhe puthi në buzë. Dhe kjo gjë i ka gëzuar të gjithë. Ka shpërthyer gjithandej ky moment, ka shpërthyer gjithandej ky moment edhe në rrjetet sociale, puthja e vitit u prit, supritë e tjerë. Ja ku e kemi, po mua m'pëlqen shumë në një moment të këtij çasti, vjen dhe zgjatet koka e Oltës që do të sigurohet. A puth me vërtet apo ishte kështu skenike? Ishte shumë e bukur. Por që unë u kënaqa seriozisht, u kënaqa vërtet shumë sepse shikoj atë gëzimin në sytë e Luizit, edhe pse okay, unë nuk e njoh se çfarë tipi është, se çfarë karakteri ka, por që në ato momenti ishte shumë e lumtur, sytë i ndriçonin tej mase dhe u gëzova vërtet shumë sepse është çifti i parë në Big Brother. Jo vetëm çifti i parë, por çifti jot i preferuar mund ta pranosh pa problem fare. Jo, tani e pranoj që çifti i momentit tim është Kiara Luiz. Kiara Luiz, jo vetëm për ty Anxhela, po edhe për shumë dashamirës cilët janë gëzuar shumë nga ky moment. Kështu që presim se çfarë do ndodhi apo se çfarë do t'i thonë njëri tjetrit. Po, si tani, çfarë do më t'i ndodhi? Mezi, jam duke pritur kur të jetë primi, se si do e komentojmë midis njëri tjetrit. Në fakt, por që ishte shumë e bukur dhe ju vetëm unë, por të gjithë u gëzuan vërtet për këtë gjë që ndodhi. Tani me siguri kjo do jetë një skenë që do të përsëritet shpesh, Anxhela, kështu që do kemi çfarë do shohim. Edhe do gëzojmë dita ditës. Do gëzojmë pak më shumë dashuri në këtë Big Brother se me thënë të drejtën ka patur kaq shumë problematika, zën, ka dhun, gjithçka ka patur, po dashuri thuaj se fare. Kështu që sa bukur që ky moment e lulëzon ndoshta në një tjetër dimension. Do mbahet mend Big Brotheri për diçka. Shkojmë tek lajmi i dytë ku do kemi përsëri Luizin. Luizit ditën e djeshme i kanë ardhur dy drone brenda shtëpisë së Big Brother. Edhe ndonse produksioni i futi brenda, por që ata i pan ato drone. Njëri dron ishte Kiara dhe Luiz, jemi me ju, dhe njëri dron ishte Valencia me Luanit. Miqtë tu jemi ne, po o populli jashtë. Ne besojmë tek ty, love you grupi Lek, që është Luiz, Efi dhe Kiara. Ua, grupi Lek. Grupi Lek, edhe her pasere, Luizi bënte shaka, i thonte Armaldos, hajde ti edhe bëjmë grupi Leka, ose Lek. Po Efi si Gjolla aty në mes lëz dhe kës. Po pra, Efi aty është shkuesia, sa ajo i ka bashkuar, që të dy në fakt. E, po, Luizi ti doli goja mbrapa, dërsa ata bindë të Kjarën, nuk merë do të merita Efi. Këti isha duke menduar, ja doli si ja doli që të bënte Kjarën për fete. Bravo. Bravo, është një bravo e madhe për të. Ma kujtja mërë të mëndja, tani për te i Big Brotherit që Kiara Tito do lidhej me Luiz Dejlin. Kur, edhe ku fut Kiara, thash mund të afrod me Amosin, e kisha këtë përshtypjen, por kur me Luizin? Me Bjordin, nejse Bjordi ishte i lidhur, Aroma. Po, pra, Bjordi ishte i lidhur jashtë, që nuk u zgulua se ku ishte ajo. Po, me këta, po me Luizin, kur, thash Luizi do jetë shumë i qetë, po kjo doli fenomeni bibë. Ja që ja vuri syrin Luizi edhe e mori pastaj, a i thot për gjithë jetën, po unë kam bërë një sondaj Anxhela në Instagramin tive dhe kam pyetur. Sa zgjat historia e Luizit me Kjarën? Gjithë jetën. Bahen brënda në shtëpi, deri sa vdekja t'i ndaj, do zgjasin ja një vit dy, apo do ndajen disa dit pasi të dalin nga Big Brother. Ti Anxhela si mendon? Gjithë jetën në Ariola. Gana e Luizit me atë shikima që i ndriçonin sytë, thash gjithë jetën. Dhe Kiara u emocionua shumë. Shumë, Kiara edhe u përlot në fakt, kur Luizi po i këndonte,
Edhe uroj që të zgjasësh sa më shumë. Uroj që mos të jetë një lojë brenda shtëpisë, edhe pse nuk e shikoj si lojë. Koha e tregon. Çifte si Angel edhe Dax janë bërë me fëmijë, Pieni dhe Sara vazhdojnë të lumtur me njëri tjetrin. Kemi patur dhe ndarjen e Donaldit me Beatrixën që ndodhi thuajse brenda në shtëpi në ditët e fundit. Ajo ndarje. Ajo ndarje. Pra ka lloj-lloj historish. Gjithsesi ne do të kalojmë tek këngëtarja Dafina Zeqiri. Në fakt edhe këngëtaren e ka zënë pak ajo monotonia e Big Brotherit sepse ajo në Insta storyn e saj ka publikuar një foto që është fanse e Luisit dhe e Efit. Pra i pëlqen shumë grupi i Luisit që kanë me Efin. Këtë e ka publikuar vetë në Instagramin e saj dhe në fakt mu bë shumë qefi që edhe këngëtarja ime preferuar është me Luisin. Ta shojmë çik edhe foton ja ku e kemi. Ja, kjo është Efi Luis. Edhe mu bë shumë qefi që Dafi është me Luisin dhe Efin. Qishi Efi? Efi ka filluar të bëj fansa pa fund me që atjala. Shumë, sepse po shikoj një anë tjetër të Efi, Tarjola, sepse jemi mësuar që ta shikojmë ajo Efi që është rebele, hedhur, por që ka një anë shumë të ndjeshme edhe është shumë, mua më duket shumë njëri i mirë, shumë i drejt për drejt. Po kthehet në konkurentet të forte dhe Efi, në ndërkohë do të hidhemi në? Do të hidhemi te këngëtarja Albina Kelmendi, ajo që fitoi festivalin këtu në Shqipëri dhe është hedhur shorti se kur do të këndoj ajo në Eurovision. Ajo do të këndoj natën e dytë të Eurovisionit që do të mbahet me 11 maj dhe do të jetë me Armenin, me Danimarkën, me Australinë, me Austrinë. Kështu që jemi gjithsyevesh me 11 maj për të shikuar performancën e këngëtares sonë të preferuar. E nënta do të jetë në renditje sipas numërimit që edhe unë bëra ditën e djeshme, se bëra kurioze sa ta do të performoj Albina, ja ku e kemi dhe tabelën ku janë të gjitha shtetet të cilat do të performojnë në Eurovision dhe është Shqipëria diku në vend të 9, nëse renditja është në formë vertikale dhe jo horizontale. Kështu që si e vesh me 11 maj. Po. Do ta kemi edhe këtë me 11 maj. Po, me 11 maj. A, dhe pasaj direkt zgjedhjet me 14, hajde ngjarje, hajde që do ketë ajo javë. Që jemi gjithsesi uroj shumë që të hynë në finale, sepse ka një potencial shumë të papar. Shpresoj mos t'ja zbehi politika vëmendjen që duhet ketë në fakt Shqipëria në përfaqësimin e saj në Eurovision, dhe në këtë rast konkret Albina me familjen. Ndërkohë ne do të hidhemi nga Albina Tek. Ne do të hidhemi te Albina Tek, Enada Hoxha dhe te partneri Sart Gerd Vaso. Është lajmi i fundit për ditën e sotme. Në fakt Enada ishte ftuar ditën e djeshme në një emision televiziv dhe ka thënë se partneri i saj po tërhiqet dal nga ekrani. Pra nuk do të shfaqet më në ekran dhe respekton si zgjedhjen e tij. Por që Enadën kemi për ta parë përsëri në shumë shfaqje të tjera. Kështu kishte thënë Enada, por që palesi i ka dhe ky edhe një nga të rriqe i Gerd Vaso? Nga ekrani. Tërhiqet nga ekrani, por jo nga baleti, sepse kishin një shfaqje së bashku që Gerti do e shoqëronte, por që nga intervista tha është tërhequr dhe unë e respektoj zgjedhjen e tij. Si duket, ndoshta për një kohë nuk do ai që të dalin nëpër televizion. Ose bën dhe Gerti si Albano Bogdo. E ku dihet mi? Se ne i bëjmë lajm do, po ku dihet se edhe mundet. Do një qetësi për ja 2 javë për shembull. Ja 2 javë qetësi gjithsesi do t'i ketë. Gjithsesi ne mbetemi këtu për ta mirëpritur në qoftë se do doj të jap intervista televizive apo për ta duar trokitur nëse do të ketë projekte të rëndësishme, të suksesshme apo të bukura. Ndërkohë Angela, unë falenderoj, do të shihemi së bashku pas pak apo jo? Po, Ariola, dhe unë të falenderoj shumë, shihemi së bashku pas pak se kemi një pyetje shumë interesante. Vetëm pas pak me Angela në Vox Popet e saj dhe vetëm pas pak me Lili Saraçi në lajmet e aktualitetit. Shkojmë në pak muzikë, ju vazhdoni që